romance, komedi, po tjetër, del promo e filmit 5 herë me Bora Zemani dhe Donald Veshaj. E çfar do të shihni në filmin e ri 5 herë, ku protagonist janë Donaldi dhe Bora, projekt për cilin dyshja kam punuar prej më shumë se një viti dhe vetëm sot është publikuar traili me episodet shkëputura nga filmi shumë përfolur. Klipi shkurtër, sigurisht tashmë gjende në faqen zyrtare të filmit Borës dhe Donaldit me një mesazh emocionues për rrugëtimin edhe realizimin nga dyshja. Së shpejti, filmi do të jepet në kinema, por nuk ka ende një datë zyrtare. Jemi shumë të emocionuar për të parë se çfarë filmi do të sjellë çifti.